Shërbimi i përbashkët konsullor ishte temë kryesore e diskutimeve ndërmjet ministres së jashtme të Shqipërisë Olta Gjaçka dhe asaj të Kosovës Donika Gërvalla. Gjatë vizitës së saj në Prishtinë, ministreja Gjaçka i quajti shqiptarët garantues të paqes në rajon, ndërsa ofroi mbështetjen e pakursyer të Shqipërisë në të gjitha sfidat në të cilat ballafaqohet Kosova në spektrin ndërkombëtar. Shqiptarët sot janë një faktor i rëndësishëm stabiliteti, janë garant të paqes dhe stabilitetit në rajon dhe të perspektivës Euroatlantike të Ballkanit Perëndimor. Është bërë shumë progres, po ka ende shumë punë për të bërë, dhe kjo është arsyeja pse Shqipëria dhe Kosova janë dakordsuar për të punuar së bashku për mbrojtjen dhe afirmimin e interesave tona kombëtare. Biseduam për shumë tema të tjera që fillojnë që nga shkëmbimi i diplomatëve tanë, që nga shërbimet e përbashkëta të cilat i kemi në disa prej shteteve në shërbime konsulore qytetarëve tanë. Gjaçka përmendi edhe angazhimin e Shqipërisë për antarësimin e Kosovës në Këshillë të Evropës dhe liberalizimin e vizave për Kosovën. Gjatë qëndrimit në Kosovë, ajo ka takuar edhe presidentën Vjosa Osmani.